Jemi rikthyer në hapësirën e intervistës. Do të flasim për zhvillimet aktuale ndërkombëtare. Për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, votuesit amerikan vendosin sot në 3 nëntor nëse do të japin mundësinë presidentit aktual Donald Trump për të vijuar më tej apo ish nën presidentit Joe Biden. Të ftuar në studio kam zotin Ardit Bido, drejtori i arkivës shqiptare. Zoti Bido, faleminderit që jeni në studion e Ora News. Pa diskutim, do të flasim atë çfarë unë thash pak më lart, por do doja të fokusoheshim fillimisht me marrëdhëniet që kanë dy vendet, Shqipëri, Shtetet Bashkuara të Amerikës. A mund të na thoni se si ka nisur marrëdhënia diplomatike mes dy vendeve për të vijuar më pas nëse Shqipëria quhet aleat në ndonjë fushë apo aspekt? Në radhë parë, Shqipëria është marrëdhënia diplomatike mes Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar ka nisur përpara 99 vitesh, vitin e ardhshëm ne do festojmë 100 vjetorin. Jemi në fillesa të vitit të 100, le themi, të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, të cilat vijnë pas një momenti që është ndoshta më e rëndësishëm se sa vetë marrëdhënia shqiptaro-amerikane, që është parimet wilsoniane që mundësuan ekzistencën e Shqipërisë. I marrim të mirëqenë disa gjëra. Ne sot flasim shqip. Ne sot kemi mundësi që të jemi në një vend që quhet Shqipëri dhe të kemi një pasaport shqiptare, pikërisht prej faktit se dikur më se një shekull më parë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën që të shkëputen nga një farë izolacionizmi që kishin përzgjedhur në politikën e tyre, në doktrinën e tyre të politikës së jashtme, dhe të fillonin atë që njihet sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një promovues i vlerave dhe ideve në mbar botën, vlerave liberale në mbar botën. Këtu nisin fillesat, le themi, përpara se sa tekstonte edhe vetë raportet shqiptaro-amerikane me 14 pikat e presidentit Wilson, i cili mundsoi që në konferencën e paqes në Paris, shteti shqiptar të mos coptohej ashtu siç donin shumica e fuqive evropiane, por të mbetej një shtet i pavarur në kufit e vet londinez. Përsa i përket aspektit të dytë të pyetjes tuaj, padyshim që ne kemi një partneritet strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne jemi në vendet, ndër vendet, prej vitin 90, ndër vendet të cilat konsiderohen partnerit të Shtetet e Bashkuara, në funditës, prandaj jemi dhe aleat në NATO, ajo është në pikpamjen e sigurisë dhe të politikës të jashtme të Shteteve Bashkuara një ndër aspektet kryesore dhe tonat po ashtu, që e bëjnë Shqipërinë dhe Shteteve Bashkuara partnere. Sikurse, në gjitha vlerat në fund të ditës të cilat tentojmë të implementojnë, janë të frymëzuara pikërisht nga ky ekspansionizëm në kuptimin pozitiv të fjalës që kanë Shteteve Bashkuara në aspektin politik dhe kulturor. Cilat mund të veçojmë ose identifikojmë si mbrojtjen që SHBA-ja i ka bërë Shqipërisë në çdo fazë rreziku deri ditën e sotme? Do të qëndroj atë dy pika kryesore, janë shumë pika për gjatë historisë. Por të veçojmë do shtë ato më thelbësore. Pikat kryesore janë këto. E para jo që thash pak më parë, fakti që ekziston shteti shqiptar në kufi që ne i njohim sot vjen prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prej parimeve wilsoniane të vendosura në konferencën e paqes në Paris në vitin 1920, dhe është një moment thelbësor në interesat kombëtare shqiptare. Momenti dytë i rëndësishëm, po i them pavarësisht kohës, po i them në aspektin e rëndësisë historike, është Kosova. Është interes primar kombëtar i ynë Kosova, jo thjesht në kuptimin e nacionalizmit, pra të kombit shqiptar i cili arriti të ketë dy shtete, po dhe të vetë ekzistencës së Shqipërisë. Kosova e pavarur është një garanci më shumë për shtetin shqiptar. Një Kosovë e cila do të ishte pavarur, nuk do të ishte një garanci për shtetin shqiptar, për ekzistencën e shtetit shqiptar. Në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në gjeostrategji, ne zakonisht nga që jetojmë vetë në një periudhë gjeostrategjike, në një periudhë të raporteve ndërkombëtare, mendojmë se ashtu ka qenë gjithmonë dhe kështu do të jetë gjithmonë. Mendojmë se nuk ka nevojë që të kemi ushtrinë, se na mbron NATO-ja, se nuk ka nevojë që të jemi të përgatitur për një rend ku diplomacia nuk është primare, se sot është diplomacia primare, pra zgjidhje e paqt e raporteve. Në fakt, kjo është një produkt i 70 viteve të fundit. Dhe nuk i dihet se si do të jetë pas 40 vitesh. Kështu që ato që mbeten në fund të ditës janë realitetet. Realiteti sot është me dy shtetet pavarura shqiptare, me dy shtetet tjera ku elementi shqiptar ka një peshë të caktuar specifike politike, si që është Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi. Të gjitha këto vinë si pasojë e një ndërhyrje të drejtë për drejtë të politikës e jashtme të Shteteve të Bashkuara, e cila politike jashtme, së paku prej vitit 45 e këtej,
ka një objektiv të caktuar për kundrejt Evropës, që është zgjerimi influencës dhe I parimeve dhe idealeve të cilat tenton të frymëzojë Amerika jashtë në gjithë kontinentin evropian. Dhe këtu është dhe interesi ynë. Mora këto dy momente kyçe, pa lënë më njanë që ka plot momente të tjera. Anëtarësimi I Shqipërisë në NATO është një akt I politikës jashtëm amerikane. Nëse Shqipëria ishte apo jo e përgatitur realisht për të qenë në NATO, është një në pikpamjen teknike është një pikpyetje për çdo shtet që është brenda NATO-s. Anëtarësimi në NATO është një vendimarrje kryesisht politike. Dhe si e tillë është politika jashtëm amerikane që ka mundësuar këtë gjë. Anëtarësimi I Shqipërisë në NATO nga ana tjetër na ka vendosur në aleancë më të madhe politike dhe ushtarake të sigurisë në botë, që do thotë që në interesat tona reale në rajon, përkundrejt për shembull le të themi Serbisë, që është një antagonist I përafruar I NATO sot, dikur antagonist I drejtë për drejtë, është një faktor thelbësor sepse interesat tona në rajon janë të forta. Po marr vetëm këto tre momente, duke lënë më njanë dhjetra momente të tjera që politika jashtëme amerikane ka qenë vendimtare në ekzistencën, në forcimin e shtetit dhe të kombit shqiptar. Pra, ju përmendët një marrëdhënie ndër vite, por a ka diçka që ka ndryshuar ndoshta edhe vitet e fundit që mund të ketë cënuar pra këtë marrëdhënie midis Shqipërisë dhe SHBA-s? Marrëdhëniet tona nuk kanë qenë gjithmonë njësoj. Në vitet 45-90 ne kemi pasur fare marrëdhënie me Shtetet Bashkuara dhe kemi qenë në kampet kundërta. Marrëdhëniet tona nuk kanë qenë le themi në fillim të luftës së dytë botërore, pavarësisht se Shtetet Bashkuara nuk mbajton ato qëndrim mohus që mbajton vendet kontinentale të Evropës dhe Britania e Madhe, nuk mund të themi që Shtetet Bashkuara njohën le themi kundërshtuan pushtimin fashist ajsa duhej. Nuk është se këto marrëdhënie janë me një trend rritës apo janë në stagnacion. Kanë zigzaget e tyre. Në kuptimin ama të asaj le ta them pak ndryshe. Nuk po flasim ama për dy forca që kanë raporte. Flasim për një fuqi që ka objektiva dhe politikat e saj dhe një vend të vogël I cili është I lidhur ngushtësisht me këto interesa, I intereson që të ketë këto interesa. Në këtë drejtim, se çka ndryshon në politikën shqiptare është shumë pak e rëndësishme me atë që ndryshon në politikën amerikane. Se ndryshojnë në politikën shqiptare për 50 vjet, për gjysmën e ekzistencës sonë. Për periudhë më të gjatë kohore, për 45 vjet, se ndryshoi orientimi dhe shkuam në kampin socialist, kjo nuk I solli aq dëme ekzistencës shtetit shqiptar, se sa do t'i sillte një ndryshim I kursit të politikës së Shteteve të Bashkuara, që mund të ishte për shembull një përafrim I madh SHBA Rusi, që mund të na ndikonte drejt për drejtë çështjen e Kosovës. Që mund të ishte një ndryshim kursi gjeopolitikës së Shteteve Bashkuara që do të ulte interesin e vet përkundrejt Evropës dhe do të fokusohej në zona të tjera të interesit vet, që kjo e dyta se besoj se mund të ndodhë me thënë drejtën. Po që kjo do të nënkuptonte që Shqipëria do të mbetej deri diku në mëshirë të fatit dhe interesat tona kombëtare do të mbeteshin në mëshirë të fatit ose në një garë force brenda kontinentit evropian. Ku në kontinentin evropian ne kemi miq, po kemi shumë skeptik. Kemi dhe ca armiq, kemi dhe vende fqinje të cilat janë më të fortë se ne. S'po them armiq si shtete, po them si individ politik bërës. Kemi dhe vende fqinje të cilat janë ushtarakisht dhe politikisht dhe diplomatikisht më të forta se ne. Dhe një zvenitje e interesit amerikan dhe lënia le themi e Ballkanit në një situatë të re ku do të ishin vendimarës aktor të tjerë kontinental në mos rajonal që do të ishte e frikshme për ne, do të bënte Shqipërinë që të ishte në pozicion fare të palakmueshëm. Në këtë kuptim, vitet e fundit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, shohim një diferencim të vogël të politikës jashtëme amerikane, e cila nuk është thelbësore sot për sot, por që në të ardhmen mund të kthehen thelbësore. Shohim për shembull një përafrim me Rusinë, një përafrim I cili është I zbehtë ende, dhe për interesat tona është shumë që është I zbehtë, por që në ndryshim nga më herët është I dukshëm. Dhe kjo reflektohet edhe në fuqitë e tjera rajonale në rajonin tonë si Serbia, të cilat janë shumë komode se sa ishin dikur. Shohim një mungesë më të madhe interesimi ndaj politikës së jashtme se sa ekzistonte më herët. Dhe kjo s'ka të bëjë me demokratë dhe republikan. Kur them më herët, nuk kuptoj të gjitha qeverisje demokratike dhe republikane në Shtetet Bashkuara. Çka një mungesë interesimi e cila le themi prodhoi një marrëveshje ekonomike për shembull Kosovë-Serbi, marrëveshjen e Washingtonit, pa elemente të forta politike.
që në fund të ditës ka qenë atuja nga për të cilën e kthenim gjithmonë syt nga Washingtoni, zgjidhjet politike. Pa. Dhe duke lënë rjedhimisht procesin politik në kuadër të Bashkimit Evropian, që jo I gjithë I një Kosovën, jo të gjitha vendet janë pro-shqiptare, që ka një element të fort burokratik në mënyrën se si merë vendimet e veta, dhe rjedhimisht është shumë herë më I pavendosur se është e bashkuarat Amerikës, që në interesin të nënkomtar janë të dëmshme. Momenti I tret I ndryshimit të forcave në rajon, po ku nuk është dhe aq politika amerikane, politika amerikane thjesht po ndjek një trend, ka të bëjë me konfliktin e mesdhehut lindor që përcillet në Ballkan. Konfliktin e mesdhehut lindor që ka të bëjë mes kryesisht Greqisë, Turqisë dhe aleatëve të tyre, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shumë arsye që mund t'i diskutojmë edhe të ndoshta gabimeve të orientimit gjeostrategjik turk, po gjithnjë më shumë po mbështesin faktorin grek në këtë baraspesh fuqish të mesdhehut lindor. Një mbështetje e cila normalisht e sjell Greqinë më në pah në interesat amerikane, duke dëmtuar çfarëdo lloj çështje që mund të ishte mes Shqipërisë dhe Greqisë që do të duhej në një moment caktuar një mbështetje amerikane për ta çuar përpara. Pra, ka një lëvizje që është po e theksoj e vogël e politikës amerikane nga qeverisja e Donald Trump, përkundrejt asaj që konsiderohet qeverisja establishmenti të mëhershëm demokratë republikan bashk, që në gjykimin tim nuk është dhe aq në favor të interesave tona. Dhe dikur ka qenë shprehja nënë mos ke frikë ke djemtë në Amerikë. Pra jo pa qëllim dhe e kam vequar këtë shprehje në vazhdimësi të analizës që mund të bëjmë për të dyja vendet, por këtë herë flasim për 4 vjeçarin e fundit të qeverisjes së presidentit aktual, pra Donald Trump, duke qenë se është nëse mund ta themi gati për një mandat të dytë apo jo, si e shihni? Ti qëndroj pak shprehjes në Liane. Noli e ka shkruar atë poezi duke ju referuar emigracionit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që një herazi tregon madhështinë atij kombi. Kombi amerikan është një komb madhështor. Dhe është madhështor sepse mundëson që identitetet e ndryshme që bashkëekzistojnë në atë komb të mundet të jenë patriotike amerikane e një herazi të mundet të mbështesin kauzat më dha. Dhe mbështetja e shqiptarëve të Amerikës dhe rjedhimisht edhe Amerikës në çështjet kombëtare është shkon dorë për dorë. Por një herazi s'duhet të harrojmë që nuk ka vetëm shqiptaro amerikan, ka edhe serbo amerikan, ka edhe greko amerikan, ka edhe maqedonso amerikan. Në këtë drejtim, politika amerikane është pak më e gjerë dhe me disa orientime të qarta geopolitike e geostrategjike, se sa çfarëdo lloj interesi të një komuniteti të vetit, qofte edhe ky komuniteti më I madh I vet. Sepse në radhë të parë është një kombi I cili patriotizmin dhe nacionalizmin humanist, pra kombësinë e vet, e vendos primare për kundrejt tjerëve dhe shumë mirë bën, pa I dëmtuar të tjerët, pa u imponuar në atë pikën e, le themi, të shovinizmit që shiko Meksika është qinj I ynë, do bëj çfarë themi ne, sepse ndryshe ne jemi të fortë ata janë doptit, që nuk e bën as në kontinentin e vet, pa lëmë ta bëj këtë më gjerë. Dhe luftra që ka hyrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur një kazus, një kaos, më falni, kanë pasur një kaos. Një kaos e cila gjithmonë ka qenë interpretuar mbi parime dhe jo mbi interesa, pavarësisht se edhe interesat janë gjithmonë të përfshira. Prandaj çfarëdo lloj kahu që merë politika amerikane, ndikon drejt për së drejti në mënyrën se si shkon bota, sepse janë parimet ato të cilat brumosin dhe parimet amerikane tashmë janë përhapur në shumicën e botës, dhe së dyti, ndikon drejt për së drejti në interesat shqiptare, sepse deri më sot interesat amerikane dhe interesat shqiptare janë përputhur, dhe po vjojnë të përputhen. Katër vjeçari I Donald Trump, këtu s'po flas se më bëre prezantim si drejtori I arkivave, do kemi kaluar nga pjesa historike, po flas në gjykimin tim personal. Katër vjeçari I parë I Donald Trump tregon një parashikueshmëri në gjykimin tim. Një parashikueshmëri e cila mund të jetë shumë mirë për shqiptarët, por mund të jetë keq. Një parashikueshmëri e cila siç u tregua për shembull me rastin e kurdëve në Siri, alat të kahershëm Amerikan që në një çast caktuar për shkak të një konjunkture caktuar rajonale dhe ndërkombëtare,
u tërhoq kjo mbështetje. Në rastin e Shqipërisë dhe Shqiptarve, të qenit një paparashikueshmëri që mund dali shumë mirë, shumë mirë. Që do thotë që interesat tona nuk do të jenë prej diskutimeve, negociatave dhe e vendimarjeve të vonuara, po do të jenë të vendimarjeve të shpejta. Po nga në tjetë të qënit keqë mund t'je dhe fatale për kombin tonë, sepse jemi një kombi vogël, një kombi cili nuk ka pesh specifike, diplomatike, politike dhe ushtarake për kundrejt peshës që kanë fëqinje ta, dhe rjedimisht ajo keqë mund t'jetë shumë keqë dhe vështirësisht të rikuperueshme. Në këtë kuptim, kjo loj paparashikueshmërie që administrata Trump ka treguar në politikën e vetë jashtë me këto 4 vite, të lë shihen në një paparashikueshmëri që mund të tregoj dhe nesër. Deri më sot, administrata Trump ka qenë pro interesave shqiptare në rajon, qartasi. Po paparashikueshmëria është diçka e cila duhet marrë parasysh në politikën e vetë. Nga anë tjetër kemi Biden, i cili përfaqëson të parashikueshmen, përfaqëson në establishmentin, përfaqëson atë linjën politikës së jashtme të kahershme të Shteteve të Bashkuara, që mbetet për të parë pasaj se cila prej këtyre dy kahjeve, pavarësisht se politika e jashtme është shumë e parëndësishme kur vjen fjala në çështje të tjera që ndikojnë në votën e amerikanëve, do të triumfojë. A ka qenë ndonjëherë çështje qeverie apo presidenti me ndikim në marrëdhënie që kanë patur dy vendet? Ndoshta i përmendët pak më lart. Pra, nëse ka qenë ndonjëherë çështje ka qenë republikanët apo demokratët? Kjo është por edhe vetë qeverisë, pikërisht. Pra, edhe vetë presidentit, cilët pa diskutim përfaqësojnë edhe... Përgjithsisht jo, përgjithsisht jo. Politika amerikane është shumë orientuar. Do të thënë, nuk ndryshon, edhe kjo nuk ndryshon shumicën e vendeve. Pra, është ndoshta Shqipëria është përjashtim. Politikat e jashtme janë politika solide. Politikat e jashtme dhe çështjet kombëtare amerikane, dhe çështje kombëtare amerikane dhe është influenca, është dhe influenca në Ballkan. Ktu thjesht na përputhen interesat, por çështje kombëtare tyre. Çështjet kombëtare si rregull janë çështje diakronike të gjitha qeverive. Dhe kjo nuk ndryshon as në Amerikë, pas në shumicën dërmuese të vendeve evropiane. Shpresoj jo dhe të ne, shpresoj ka ardhet e na i momenti që çështjet tona i kemi njësoj të majtë të djathtë. Ajo që ndryshon dhe që mund të ndryshoj dhe që ka ndryshuar në kohë dhe në periudha në politikën e jashtme amerikane është pikërisht shmangja nga ky orientim, pra krijimi një doktrine të re. Doktrinat në politikën e jashtme janë ndryshueshme. Doktrinat në politikën e jashtme kanë prodhuar si periudhën e izolacionizmit derisa erdhi Wilsoni që morën për shembull 18-ën, si periudhën e internacionalizmit amerikan, e përhapjes së fuqisë amerikane që vjen pas 18-ës. Po deri në 18-ën doktrina më e madhe amerikane ka qenë Amerika e amerikanëve. Interesonte vetëm çfarë ndodhte në kontinentin evropian. Refuzonte të hynte në luftën e dytë botërore. Ka hyrë në fund të luftës së dytë botërore. Ajo që ne shohim sot, prezencën e fortë amerikane në çdo cep të botës, ka qenë diçka e cila nuk imagjinohi në fillesën e shekullit të 19. Më falni, në fillesën e shekullit të 20, shekullit të kaluar. Kështu që ky lloj orientimi masiv mundet të ndryshojë dhe mundet të cënohet. Ende nuk mund ta themi se është cënuar, por kemi dy kahje. Një kahje të Donald Trumpit, i cili ka ndryshuar dhe fizionominë e Partisë Republikane. Nuk është më Partia Republikane që ishte para 8 viteve. Partia Republikane pa leje presidentit Bush, është krejt tjetër gjë. Një kahje e cila është më orientuar nga politika e brendshme amerikane, dhe që e ka dhe në sloganet e vetë, Make America Great Again. Dhe nga tjetër, këtë qëndrimin e establishmenti që Partia Demokratike po e luan të palëvizur. Nuk do të ndodhi në asnjë moment, mos presim se politika amerikane është si këto republikat e bananeve që ndryshojnë kahjet kështu brenda NATO-s. Nuk do ndodhi që do fitoj Trumpi, do ta bëjë izolacioniste, do fitojnë demokratët, do ta bëjnë politikën e tyre të jashtme më të hapur. Do të ndodhi ama një devijim gradual drejt asaj ideologjie që do fitoj. Dhe ky devijim gradual do të ndikojë për disa presidenca me radhë pavarësisht nëse do të jenë republikan apo demokrat. Kjo është pjesa e paparashikueshmërisë që shohim te Donald Trump, që po e theksoj edhe një herë mund të jetë shumë në interes shqiptarëve. Po si e paparashikueshme mund të jetë edhe në dëm të shqiptarëve. Ndërkohë që ajo çfarë shohim tek Joe Biden është një qëndrim i kahershëm që është në interes shqiptarëve, që mund të jetë shumë herë më pak në interes shqiptarëve se sa është ajo politik që po përzgjedh dhe do të vijojë të zgjedhë të bëjë Donald Trump. Qartë, shkurtimisht
Sipas këndë vështrimit tuaj, kush do t'i fitoj këto zgjedhje? Joe Biden apo Donald Trump? Biden duket shumë lartë në sondazhe deri më sot, por mosbesimi që ekziston nga një pjesë e madhe republikanëve ndaj establishmentit përkthehet dhe në sondazhe, u përkthye edhe në zgjedhjet e kaluara që sondazhet dolën të gënjeshtërta. Mund të përkthehet edhe në këto zgjedhje që sondazhet dalin të gënjeshtërta. Sot për sot ka një probabilitet real më të lartë Joe Biden për të fituar, nesër përfundojnë zgjedhjet, duke marrë parasysh se që faktikisht në fakt 70% e njerëzve që kishin votuar në 2016 kanë votuar xha, pavarësisht ditës. Ashtu si shohim vetë në ekran, pra janë sondazhet e deri më tanishme. Pikërisht. Sikurse edhe disa raste të fitoreve të thella në ato shtete që bëjnë diferencën në Amerikë, se në fakt 90% e shteteve në Amerikë votojnë, dihet se këto votojnë demokrata për republikan. Por një pjesë e mirë tashmë kanë votuar. Janë diku 7-8 shtete që bëjnë diferencën. Diferenca që duket e Joe Biden në Pensilvani është vështirë të kthehet. Sikurse nga ana tjetër diferenca që është në Florida, në fakt duket se po favorizon Trump, pavarësisht se Biden është përpara në sondazhe pikërisht për shkak të mungesës besimi që kanë votuesit e republikanëve për të qenë sinqerë në sondazhe. Nëse dikush sot thotë që Joe Biden apo Donald Trump do fitojë, është sikur ka hedhur fallin, kështu që fallin s'po hedh. Zoti Bido, ishte kënaqësi të kishën në studion e Ora News. Faleminderit shumë.